Përshëndetje të gjithëve. Ju falenderoj që keni ardhur të gjithë këtu. Unë jam Edvin Dekteshi, jam drejtori mjekësor i klinikës Dermolife. Unë shpresoj shumë që ky rrugëtim i përbashkët juve t'ju vlej për gjithë ato objektivat që i keni vendos vetes, duke ju uruar një mbrëmje të këndshme. Ju falenderoj. Brama Vajza, ju falenderoj shumë që keni ardhur. Në fakt, kemi pasur një eksperiencë shumë të bukur bashkë. Do doja të ndaja me ju një shprehje. Rinia është lumturi, sepse ka aftësi të njohë gjithmonë të bukurën. Gjithkush që arrin do të shikojë të bukurën, nuk plaket kurrë. Suksese në çdo rrugë që ju do të ndiqni. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Ka qenë pa diskutim një vit i jashtëzakonshëm i Dermolife Akademisë dhe kjo vetëm falë jush. Ka qenë një rekord regjistrimesh dhe një rekord i pa diskutushëm i shkollave profesionali dhe këtë e themi me krenari shumë të madhe. Sot më në fund të certifikojmë dijet tuaja një vjeçare. Unë do të filloj dal nga dal të thras emrat tuaja dhe të trishtim më në fund atë që ju keni ardhur të merrni, certifikatën e estetikës avancuar dhe shpresoj shumë që ta vendosni në punë të merrni më të mirën e kësaj profesioni, këtij profesioni. Ju uroj shumë suksese si zysha juaj, po kryesisht si koordinatorja e akademisë. Filloj me emrin e parë, e kam përballë në fakt Anisa Çaka. Klediana Reshda. Një duartëkitje për Kledianën, sepse brënda vitit arriti që të api qëndrën e saj estetike, a? Dhe është jashtëzakonshme që brënda vitit apo qëndrën. Shumë suksese, Kledianën. Denisa Abdyli, një përgëzim shumë të madh vjen dhe për vajzat të cilat e kanë bërë bajtje ardhin nga rrethet për të frekuentuar shkollën. Denisa ka ardhur nga Shkodra, kështu që shumë suksese për Denisa. Pasur notat më ekselente të grupit vet, Doriana Ahmetaj. Ka hapur qendrën e saj estetike në Tiranë, një duartëkitje shumë e madhe për Alketën. Studente nga Elbasani, aktualisht punon në një qendër estetike dhe klinike gjithashtu në qytetin e Elbasanit, Imelda. Presperata për të larguar jashtë shtetit dhe për të hapur qendrën e saj estetike, Denisa Sulkaj. Një tjetër studente ekselente e programit një vjeçar, Krisula. Ndërkohë që unë ju falenderoj pa fund që keni qenë pjesë e kësaj ceremonie të parë por jo të fundit, dua të falenderoj pa fund klinikën Dermolife. Falenderoj shumë në mungesë të saj, atë e cila e ka ndërtuar nga e para nga themelet, të vetmen edhe të pa diskutushme, doktoresh Lida Hoxhën. Por, ajo ka gjithmonë kraun e saj të djathtë që e mbështet në çdo rrugëtim të saj, Ali Sherifaj. Faleminderit shumë bordi drejtues Adës, doktor Vinit, Rakat Luka, shefi të financës dhe doktoresh Anisa Çelës dhe gjithë stafit që është pjesë sot në këtë fest. Uroj të shihoni deri në fund festën dhe shihemi në shkollë për pjesën tjetër. Suksese të mëteshme. Faleminderit.